Gruaja në alarm prej 2 ditësh i ka humbur burit, 32 vjeçaria merr vendimin urgjent, zbardhen detajet zyrtare. Policia Fierit me anë të një njoftimi zyrtar bën me dije se është humbur një 42 vjeçar. Kallëzimi bashkëshortes së tij është bërë në polici. 32 vjeçaria shprehur se prej 2 ditësh bashkëshorti i saj është larguar nga banesa për mos u kthyer më. Uniformat blu kanë shpallur në kërkim dhe po punojnë për gjetjen e 42 vjeçarit, njoftimi policisë. Në komisariatin e policisë Fier ka bërë kallëzim shtetasi SP 32 vjeç, banuese në Fier, se bashkëshorti i saj, shtetasi EP 42 vjeç, është larguar nga banesa në datën 26/3/2022 dhe nuk është kthyer më. Po punohet për gjetjen e 42 vjeçarit. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme.